Të nderuar shikues, mirëmbrëma sonte në edicionin qendror të lajmeve në RTK, ndër të tjera ju ftojmë të ndiqni. Kuvendit i paraqiten dy emra për president dhe ligj i ri për zgjedhjet. Opozita nuk e mbështet këtë përshpejtim të koalicionit. Nis vaksinimi i stafit shëndetësor në përgjitha komunat, ministri i shëndetësisë paralajmëron masa të reja anti-Covid. Me aktivitete të ndryshme, në Kosovë shënohet dita botërore e autizmit. Nga familjarët kërkohet më shumë përkushtim për këtë kategori. Qytetarët nderojnë dëshmorët dhe martirët e luftës së fundit, e ish protagonistët nderojnë pranverën e vitit 1981. Fillojmë tani më gjerësisht në kuvendin e Kosovës. Gjatë gjithë ditës ka pasur zhvillime e tensione. Fillimisht është mbledhur kuvendi në një seancë të rregullt për miratimin e komisioneve parlamentare, e më pas kryesia e kuvendit në përpjekje për ta caktuar një seancë të jashtëzakonshme ku pritej të votojë presidentja. E në kryesi, përveç propozimit të dy emrave për president, është hedhur edhe një propozim për ndryshimin e ligjit për zgjedhje. Për të gjitha këto zhvillime, lidhemi direkt me gazetaren Artiana Matoshi, e cila nga mëngjesi është në kuvend. Artiana, cilat janë zhvillimet e fundit në kuvend? Në fakt, në ditën e sot me kuvendi Kosovës pati mjaft zhvillime të themi, por jo të qarta. Ishte një ditë goxha e paqartë sa i përket ligjvënësve kosovar, pas seancës së rregullt ku u formuan pra komisionet parlamentare, u tha se do të mbahet një seancë tjetër në fakt për ndryshimin e ligjit për zgjedhjet e përgjithshme në Republikën e Kosovës. Një gjë e tillë nuk mori pra aprovimin e kryesisë së kuvendit të Kosovës, e cila vetëm e dërgoj për opinion këto ndryshime pra të këti ligji në qeverin e Kosovës. Edhe pse u tha gjatë gjithë ditës se mund të thirët një seancë për zgjedhjen e presidentës, gjatë ditës shefja e grupit parlamentar, ushtruesja e shefës së grupit parlamentar të lëvizjes vendosje, zonja Mimoza Kusari Lilja, tha se prioritet e ka njëherë votimin e këtyre ndryshimeve të ligjit për zgjedhjen. Dhe çka nuk kupton që diaspora e Kosovës mund të votojë në ambasadat e në shtetet ku ata jetojnë, dhe nëse kjo punë kryhet shumë shpejt sipas zonjës Kusari, atëherë mund të thirret edhe seanca pra për zgjedhjen e zonjës Osmani si presidente, pasi gjithmonë sipas shefes së deputetëve të vetëvendosjes ata i kanë të sigurt 80 vota që do ja bënin kurumin zonjës Osmani për këtë post që ka mandat 5 veçarë. Me gjithat në kryesin e kuvendit, por edhe partit opozitare nuk u pajtuan me këto ndryshime, si që thanë, të ngutshme të ligjit për zgjedhje dhe e kundërshtuan, pra ka dalë me reagim Partia Demokratike Kosovës në kryetari kuvendit Bedri Hamza, i cili foli pas mbledhjes kryesis, folën edhe nga Alianca për Ardhmërim e Kosovës, e madje edhe nga Lidhja Demokratike, që përveç se kanë reaguar me një komunikat për media në orën 20, kryetari LDK-s Lumir Abdigjiku do të mbajë një konferencë për media pikërisht rreth kësaj çështje. Pak më parë ishim edhe në qeveri ku qeveria ka miratuar me shumicë votash edhe komentet që kanë të bëjnë për ndryshimin e ligjit për zgjedhjet e përgjithshme në Kosovë. Me gjithat, ne po vazhdojmë të qëndrojmë këtu në hollin e kuvendit, ku lëvizjet janë shumë të pakta të deputetve qysh nga fillimi, pra qysh nga përfundimi i seancës së parë. Nuk është se ka pasur lëvizje të mëdha të deputetve, përveç atyre të lëvizjes vetëvendosje, të cilët na kanë thënë gjatë gjithë ditës që po insistojnë që kjo seancë për ligjin për zgjedhje të mbahet pikërisht sonte, ndërka që tashmë po presim edhe njëherë që të mblidhet kryesia dhe si par informacioneve kjo seancë mund të thirët për në ora 21, por po them ende është e pa konfirmuar. Ne më herët kemi diskutuar edhe me disa burime që kemi pranë zyrës kryetarit të kuvendit, qka na kanë thënë që votimi për presidentën pra do të bëhet më së largu të djelën dhe nuk dojë
presin të hënën për një çështje. Pra sipas tyre, Vjosa Osmani do të dalë të kërkoj votat në kuvent pra për presidente të shtunën ose të dielën nëse jo sonte pas përfundimit të seancës për ndryshimin e ligjit për zgjedhjet. Ne kaq kemi një herë për një herë nga kuvendi i Kosovës. Faleminderit Artjan për këto informacione. Vazhdojmë. Grupi parlamentari VV-s ka paraqitur kërkesën për miratimin e projekt ligjit për zgjedhjet i cili mundson diasporës të votojë nëpër ambasada, por kjo iniciativë nuk është mbështetur nga partitë opozitare. Këta të fundit kanë thënë se nuk janë kundër ndryshimit të ligjit, por janë kundër miratimit të një projekt ligji pa ushtjelluar në detaje materia. I pari njoftim është se grupi parlamentari Lëvizjes Vendvendosje ka proceduar për kryesinë e kuvendit amandamentimin e ligjit për zgjedhjet e përgjithshme, ligj ky i cili do t'ju mundsoj diasporës Republikës së Kosovës të votojë në ambasadat e Republikës tonë në gjitha kryeqytetet apo qytetet e mëdha ku janë të vendosura. Ne e kuptojmë rëndësinë e reformës zgjedhore, është një çështje që diskutohet gjatë, sa për zgjedhjet që i kemi marrë është po që ka nevojë që të kemë permisime në këtë fushë, mirë po ne e dha mendimin tonë në kryesi që ne nuk pajtohemi që kjo çështje ka që rëndësishme të trajtohet në këtë mënyrë me urgjencë, pa pas mundësi që me dhonë kontributin e tyre edhe institucionet tjera, avokati poplit, Komisioni Qendror Zgjedhor, Shoqëria Civile dhe të kemi një debat më të gjerë. Ndjenja e autoritarizmit, ndjenja e dominimit, arroganca e numrave, nuk ishte vetëm deklarimi yti, po kjo po vërtetohet sot me sjelljen e këtij ligji për ndryshim. Nuk ka prioritet tjetër Kosova, a nuk kemi prioritet ta trajtojmë pandeminë siç u tha, trajtimin e vaksinave, po të sjellim në ligj pa konsultim të asnjë partie politike. Ne si subjekt politik as atëherë e as tani nuk i nënshtrohemi në asnjë rrethon, asnjë shantazh. Ne kemi pozicion të qartë publik dhe politik rreth kësaj teme. Dhe lidhja demokratike e Kosovës i ka përcjellë me vëmendje nismat e orëve të fundit të deputetëve të pushtetit dhe e konsideron absolutisht të ngutshëm vendimin për ndryshimin e ligjit për zgjedhje. Marë parasysh faktin që Kosova sapo ka kaluar këtë proces dhe sapo ka konstituar legislaturën e re. LDK-ja vlerëson lartë kontributin e mërgjimtarëve në të gjitha etapat e shtetë ndërtimit dhe beson se secili qytetar i saj, kudo që është, duhet ta ketë të drejtën për të zgjedhur dhe për të votuar. Prandaj, një drejtë të tillë dhe një ligj kaq i rëndësishëm nuk guxon të shndërrohet nëpërmjet shantazhi politik të brendshëm, konsideron LDK-ja. E me përplasje ndërmjet pozitës e opozitës është shoqëruar seansa e dytë e legislaturës së re të kuvendit. Në këtë seancë, edhe pse ishte në rënd të ditës krijimi komisioneve parlamentare, deputetet e opozitës drejtuan pyetje për kryeministrin Kurti e ministrat e qeverisë së re. Pati debat për gjendjen me pandeminë e për vaksinat anti-Covid. Kronika në vazhdim sjell të përmbledhur çka ndodhi në seancën e kuvendit Kosovës. Me betimin e deputetëve që u zëvendësuan dhe atyre që munguan në seancën e parë, nisi seanca e kuvendit të Kosovës. Në pikat për deklarime jashtë rendit të ditës e pyetjet parlamentare, filloi debati ndërmjet pozitës e opozitës. Deputetët nga PDK-ja, LDK-ja dhe Alianca për Ardhmërinë e Kosovës kërkuan sqarime duke nisur nga pandemia, agjenda e qeverisë e çmimi energjisë elektrike. Por po kërkojmë që edhe nëse nuk keni program fare, të paktën ta keni një lloj vizioni të përgjithshëm. Të na sillni në këtë kuvend qoftë edhe si ide për debatuar për rimëkëmbjen ekonomike, për punësim, për sigurinë sociale, për kushtet për investime. Për 10 ditë të kësaj qeverisje kemi më shumë se 1220 raste pozitive, më shumë se 115 të vdekur dhe asnjë fjalë nga qeveria, kryeministri, ministri i shëndetësisë dhe deputetet e opozitës. Angazhohem me siguru vaksina tjera se sinqerisht po them me mesazh nuk sigurohen, edhe plas mbi 80 vjet nuk mundem me apliku online për me apliku për vaksinim. Kërkoj veprime të menjëhershme pra nga qeveria e vendit në mënyrë që të pengohet ngritja e çmimit të energjisë elektrike. Koma për para është hartue baza ligjore për liberalizim të tregut,
po në emër të liberalizimit po ndodh monopoli. Ku ke gjetë edhe për piknik, ku ke gjetë edhe me marrë një shtëpi 400 metra në midis Prishtinës, ku ke gjetë edhe mu vakcinu i pari për krejt qytetarëve të Kosovës, ku patë për me bo disa punë cilat nuk takojnë, ndërsa ku për me i kry punët cilat i pret qytetari për i teje, nuk pas ke pas. Po më intereson, a jeni për liberalizim tregut, apo jeni për sistem të rregulluar apo të kontrolluar nga shteti? Të paktën këto mundi me thonë këtë kuvend. Kryeministri Kurti tha se planin e qeverisë do ta përpilojnë pas zgjedhjes së presidentit, përderisa foli edhe për pandeminë e vaksinën anti-Covid. E ne duam që të përgatitemi për liberalizim, jo të hymë pa u përgatitur se mandej përfundojmë mirem që shna keni sjellë deri këtu. Po të ishte vaksina Pfizer ose Moderna, unë nuk do shkoja. Vetëm për shkak se ka qenë AstraZeneca, e cila ka një reputacion të lënduar sot në botë, jo vetëm në rajonin ton, kam konsideruar që është e udhës që ta marrë i pari vaksinën AstraZeneca, dhe kurfar synimi tjetër për të privilegjuar vetën apo për të qenë thjesht i pari nuk ka pasur. Në këtë seancë u miratua formimi 14 komisioneve parlamentare, 7 prej të cilave do t'i udhëheqë vendosje, nga 2 PDK dhe LDK, 1 Alianca për Ardhmërinë e Kosovës dhe nga 1 minoritetet. Ndërkohë nga regjia më njoftojnë se gjatë këtij edicioni të lajmeve ka mundësi që Lidhja Demokratike e Kosovës të ketë një konferencë për media, e të cilën ne do e transmetojmë drejt për drejt gjatë këtij edicioni. Kryetari i Kuvendit të Malit të Zi, Aleksa Beqiç, ka uruar kryeparlamentarin Konjuca me rastin e zgjedhjes kryetar të Kuvendit të Republikës së Kosovës. Në letrën e tij të urimit, kreu i Parlamentit Malazez ka theksuar angazhimin për zhvillimin më tejm të bashkëpunimit të këmbimit për vojave midis dy parlamenteve. Ministri i Shëndetësisë Arben Vitia ka paralajmëruar se do të ndërmarrin masa të reja anti-Covid nëse numri i të infektuarve vazhdon të rritet. Ai në seancën e sotme të Kuvendit të Kosovës tha se sado që është lajmi mirë arritja vaksinave, masat duhet respektohen nga të gjithë qytetarët, ndërsa Federata Sindikale Shëndetësisë është deklaruar kundër mbylljes totale. Ministri i Shëndetësisë Arben Vitia nuk e ka përjashtuar marrjen e masave të reja anti-Covid-19. Vitia foli edhe për sigurimin e vaksinave, për çka tha se me të marrë detyrën kanë intensifikuar punën në këtë drejtim, duke bërë të ditur se kanë marrë konfirmime nga kompani të tjera për sigurimin e vaksinave. Sado që është lajm i mirë që po mrim vaksinat, masat të cilat janë në fuqi dhe masat të cilat do të ndërmiren në ditët në vazhdim në raport me situatën në teren, është shumë e rëndësishme që të respektohen nga të gjithë ne dhe nga qytetarët. Derisa numri i të prekurve me koronavirus po rritet, i madh është edhe numri i personave që po kërkojnë trajtim në klinikat COVID. Kapacitetet spitalore janë të kufizuara. Megjithatë, kryetari i Federatës Sindikale të Shëndetësisë Blerim Syla shprehet kundër mbylljes totale, ndonse thotë se në aspektin shëndetësor veprimet e tilla do të ishin të duhura. Janë shtërmbush kapacitetet, punëtorët janë të stërlodhur. Nuk ka më këtu, edhe fizikisht edhe mendrisht janë të stërlodhur. Pra na neve na kishë komenu, por në anën tjetër, pasi që shteti është shtirë ta kontrolloj situatën, dhe qështja ekonomikë është shumë e rëndë për gjitha bizneset, më të vërtetë vendimi duhet të jetë pak sa i matën. Syla thot se 24.000 dozat e dhuruara për Kosovën nga COVAX-i janë të mjaftueshme për vaksinimin e mjekve, por jo edhe për kategorinë tjetër që është parapar për vaksinim, e që janë personat mbi moshën 80 vjeqe dhe ata me sëmundje kronike. Ndërkohë, brenda 24 orëve të fundit, janë shënuar 10 të vdekur, 793 të infektuar dhe 755 të shëruar. Ndërkohë, për të gjitha qendrat rajonale të vendit ka nisur vaksinimi stafit shëndetësor. Vaksinimi kundër COVID-19 ka nisur në Gjakovë, Pejë, Gjilane, Prizren, ndërsa në Prishtinë numri i të vaksinuarve ka kaluar mbi 1200 persona.
Pas Prishtinës, Gjakova është ndër komunat e para që ka nisur vaksinimin e personelit shëndetësor me dozën e vaksinës AstraZeneca. Donë se nuk e mori vaksinën, kryetari komunës e Gjakovës, Ardian Gjini, shprehu gatishmëri për vaksinim në momentin që i vjen rradha. Po shpresoj që shumë shpejt do të kemi edhe doza tjera, do të kemi kontingjente tjera të vaksinave anti-Covid, edhe të arrijmë, po besoj sa më shpejt që të jetë e mundshme që gjithë popullata ose pjesa dërmuese e popullatës Kosovës të jetë vaksinuar në mënyrë që edhe ne jetë mund të lëvizim pak më lirshëm. Vaksinimi sot ka filluar edhe në Pej, komunë së cilës janë ndarë 1000 doza për personelin mjekësor. Vaksinimi paraqet një prej metodave kryesore më të efektshme specifike në përballje me sëmundjen infektive. Ndërsa në Prizren deri në mesditë u vaksinuan 18 persona të personelit mjekësor. Shefi i vaksinimit për regionin e Prizrenit Arsim Morina tha se komuna do të furnizohet edhe me doza tjera për vaksinimin e gjithë stafit. Pas përgatitjeve të disa ditëve më përpara për procesin e vaksinimit me vaksinën kundër COVID-19 jemi furnizuar me 1270 doza nga Instituti Kombëtar i Shëndetit Publik. Vaksinimi personelit shëndetësor të premtën filloi edhe në Gjilan, ku i pari që u vaksinua ishte kryetari i komunës Lutfi Haziri, i cili tha se këtë gjë e bëri në shenj sensibilizimi për vaksinim të gjithëve. Sot u vaksinova kundër COVID-19 për të filluar sensibilizimin. Me dëshirën time personale, do t'i lejoja një personi më të moshuar për të vaksinuar, por këtë e bëra për shkak të nevojës që të krijojmë besim tek vaksina. Vaksinimi sot ka filluar edhe në shumë komuna tjera të Kosovës, ndërkohë që në Prishtinë ka vazhduar për të katërtën ditë vaksinimi në sallën jetëtori, në të cilën janë vaksinuar mbi 1100 punonjës shëndetësor, me vaksinat e para të llojit AstraZeneca, të cilat kanë ardhur në Kosovë më 28 mars nga Kovaksi. Me disa aktivitete e shënuar dita botërore e autizmit, e cila synon të arris ndërgjegjësimin dhe edukimin lidhur me çrregullimet e spektrit të autizmit dhe përmirësimin e jetës së tyre. Në këtë ditë u bë thirrje qytetarëve dhe institucioneve më shumë kujdes për personat autik. Dita botërore e autizmit e Gjencën Krasniqin ende me vështirësi dhe sfida si një prind me fëmijë autik. A i pret shumë ndërgjegjësimin e shoqërisë dhe institucioneve për këtë grup të shoqërisë. Brengën e kemi për ata që mbesin të pa të varur prej familjes, për momentin derisa i ka familjart, e kur si ka familjart, a i ka me mbet barë shoqërisë. Prandaj, një investim i mirë fill të i sodit në ta, i zvoglon investimet që shumë fjeshta që për shembull shteti duhet me i marrë në të ardhmen me mbikëqyr krejt kohën këta. Erza Ramadani, mbikëqyrës e a punës terapeutike në shoqatën autizmi në Prishtinë, tha se fëmijet me autizm vështirë po integrohen në shoqëri. Në radhë parë mund të them që mungon vedia në lidhje me çrregullimin, mungon informacioni, çka i pamundson atyre që të përfshihen, të integrohen në shoqëri. Për hallet e tyre sot i dëgjuan kreret institucional ku pritën në takim udhëheqësit të shoqatave të autizmit në Kosovë, duke përfshirë prindër dhe fëmijë me autizëm, ku liderët shtetëror i ofruan mbështetje institucionale. Në këtë ditë nuk kanë munguar as aktivitetet sensibilizuese me rastin e ditës ndërkombëtare të autizmit, ku u theksuan sfidat me të cilat përballen fëmijët me autizëm. Po ashtu edhe vizitat si kurset ish presidentes Atifete Jahjaga e të tjerë. Por nuk munguan as dhuratat për të cilat oda afarizmit të Kosovës në bashkëpunim me bizneset antare në ndërt të ditës botërore të autizmit ish përndan dhurata. Vazhdojmë me informacionet të tjera. Me një akademi përkujtimore janë nderuar dëshmorët të rënë ato që njihet si pranvera shqiptare vitit 1981 në Kosovë. Në 40 vjetorin e këtyre demonstratave folën edhe protagonistët e atyre ngjarjeve historike. Ndjekim tani kronikën vijuese. Duke kujtuar demonstratat e vitit 1981, të cilat u nisën nga studentët e u përkrahën nga i gjithë populli, veprimtar e ish të burgosur politik shprehën mirënjohjen dhe nderimin për veprën e atyre që ranë. Për këtë ka folur edhe kryetari i shoqatës së ish të burgosurve politik, Hidajet Hyseni, i cili ishte edhe një prej protagonistëve të asaj periudhe. Një dritë e vogël, por që u përhap gjithandej në botë,
dhe e shpërndau gjithkund të vërtetën për çështjen shqiptare dhe idealet e një populli të vuajtur, të shumë vuajtur e të martirizuar. U quajt me plot kuptim pranë vera shqiptare. Veprimtari Berat Luzha ish i burgosur politik, duke kujtuar kohën e demonstratave të vitit 1981, thasë në atë kohë janë dhënë shkëndijat e para për një luftë çlirimtare. Paknashtitë dhe urrëtin ndaj regjimit shovinist, rinia johën heroike e zbrazi me demonstrim paqësor në rrugët e Prishtinës dhe qyteteve tjera. Në shënim të kësaj ngjarjeje, Posta e Kosovës ka personalizuar një pull postare ku edhe u bën ndarja e dekoratave me pull postare për familjet të dëshmorëve të pranverës shqiptare. Ndryshe, 40 vjet më parë një grup studentësh kishin organizuar demonstratën e shqiptarëve për çlirim nga regjimi serb, përpjekje të cilat nuk u ndalën deri në pavarësinë e Kosovës. Në hoqë të vogël të Rauvecit u përkujtuan 9 dëshmorë dhe 34 viktima, fëmijë, gra e pleqt vrarë nga forcat serbe. Këtë akt mizor ndaj popullatës civile, autoritetet serbe ndërmorën në shenjë hakmarrje pas ndërhyrjes ajrore të NATO-s. Kanë kaluar 22 vjet kur Serbia në shenjë hakmarrje pas bombardimeve të NATO-s. Ndërmori ofensivën më çnjërzore ndaj popullatës civile, duke gjuajtur me aeroplan luftarak, strehimore në banorve të Hoqës dhe fshatrave për rreth. Kjo ngjarje rëndë nuk do të harohet asnjëherë nga Ilvien e gjatë Berisha, që humbën njëri 9 e tjetri 13 antar. Kur e kom shtin që të krohen për menzar një thmi, edhe ja kom gjitë për flokë edhe kom menzar, që të në di. Për mandajna mom ka u kontrolas, unë i kom 5 thmit, thmit i kom. Pitë 6 mujë dhe këdertin 12 vjeqë. Në antar, vetëm unë ati i kom rëmë. Ako një i gjysi natës janë bombarduar me aeroplan fshatin e Gafës. Aty e ndajti shpijen për gjysë. Në mjetë dy shpive hini raketa. Në denë ku kanë qenë smija që janë kohën, e shkyti të melin e euro gjysa shpijes 3.000 takën. Komuna e Rauvecit është më e prekura nga kjo ngjarje dhimbshme pranverës së vitit 1999. Kryetari i komunës Majlatifi kërkon vëmendje të institucioneve vendore ndërkombëtare që të vihet në vend drejtësia. Kjo çështje duhet të ngritet, riaktualizohet edhe një herë në brenda bashkisë ndërkombëtare, tek faktorët ndërkombëtar në mënyrë që të ushtrohet një presion direkt në adresën e Beogradit zyrtar në mënyrë që të ndriçohet fati i pagjetur, të kompenzohen moralisht, materialisht qytetarët tanë edhe gjitha domet tjera ekonomike, materiale që Serbia i ka bërë. Masakra e Hoqës së Vogël është e 10-ta e asaj pranvere në Rauvec, duke e quar numrin e viktimave mbi 700, e që nga ajo kohë ende nuk dihet fati mbi 100 personave të tjerë. Data 1 dhe 2 e këtij muaji është datë merri për disa familjen Gjakov, të cilët humbën shumë antarë të familjes, fëmijë e gra. Forcat serbe i vran e i dogjen trupat e tyre dhe në fund dogjen edhe shtëpinë që të mos mbetej asnjë gjurmë, ndërsa familjarët dhëmbjen e kanë ende të freskët. Lotët sot e 22 vjet nuk u janë tharë familjarëve të cilëve forcat serbe i avran e pastaj i dogjen trupat e më të dashurve të tyre në qytetin e Gjakovës. This is the scene of the crime. 21 persona, gra e fëmi, forcat serbe i vra një nga një në mënyrën më të tmerrshme, që se cili ta shite tjetrin duke i marë plumbat në trupin e tyre. Sa her vjen ky përvjetor, Albina Hoxhës dhimbja i bëhet më e madhe për tet antarët e cilët i ka humbur. Jetoj me kujtimet e bukura, kam pas një nënë tjerë zakonshme, motra ime ka qenë me 5 fëmi, shumë e vështirë, motra tjetër 15 vjeqare, unë nuk e kuptoja se si mund të vritën gratë dhe fëmit. Mirë po, ja që kjo ishte fati jo një keqë. Ndërsa motra nga familja Vejsa, e cila humbi 13 familjar, lutët që të marrin dënimin e merituar forcat serbe. Dhimbja është madhe për shkak se hala kriminelet nuk e në ullë në bankën e krimit. Me gjithse është procedurat jënë kry, në prokurorien, edhe në polici, por hala nuk janë dënuar. E kanë një gjumë automat, vetë shoqë kanë bu.
Kësaj masakri mbjetoj vetëm Drencaka, i cili aso kohë ishte 10 vjeç dhe ishte fshihur pas trupave të vrar, duke ushtirë se kishte vdekur. Këtë të mërë të cilin e kishte parë me sytë e ti, Caka e kishte rëfyer edhe në Hagë. Në këtë 22 vjetor të masakrës në Gjakov, u përrua sot libri i autores me Vlyde Mezini Saraqe me titull Krimet që nuk harrohen. Ky libër sjell historinë e kësaj masakre dhe rrëfimet e familjarëve të vrarë. Found them hiding here. One man. Tmerri në datës 1 dhe 2 prill të vitit 1999 në një lagje të qytetit të Gjakovës e kishte përjetuar vetë. Këtë përjetim të tmerrshëm të masakrës më mizore në këtë qytet dhe rrëfimet e familjarëve të cilët i kanë humbur më të dashurit e tyre, me Vlyde Mezini Saraqi i shkroi në fletët e këtij libri, të quajtur Krime që nuk harrohen, të cilin e promovoi këtë të premte. Këtu janë themelet e lirisë, jo në librin tim, po shpirtrat e këtyre martirëve dhe të gjithë të tjerëve në Gjakov dhe anë kanë Kosovës, janë themeli i lirisë, të cilën duhet të kemi kujdes kur të shkelim në tokën e lirë që është mbushur me gjakë e me varë. Me këtë libër autorja thotë se është munduar të hedhë një pikë në oqean e të letë shkruar të vërtetën e hidhur të këtyre familjeve të cilët humbën më të dashurit e tyre. Lëvizjet e makinerisë, zhurmat, britmat, gjuajtjet, djegjet e shtëpive me lënë djegëse speciale, ishin të pranishme në çdo sekund dhe 24 orë pa ndërprerje për çdo ditë. Në këtë 22 vjetor të kësaj masakre u bë edhe një lapidar nga komuna e Gjakovës, kushtuar martirëve të rënë në bashkësinë e parë lokale. Në fund edhe një lajmi është dhënë lamtumira e fundit zyrtarit policor të Kosovës dhe ish ushtarit UÇK-s Lulzim Krasniqi. Përfaqësuesit e OVL-s UÇK-s kanë vlerësuar se në kohën kur Kosova ishte në rrezik, Lulzim Krasniqi ishte bashkuar radhëve të UÇK-s. Ndërsa përfaqësuesit e policisë Kosovës kanë vlerësuar lart kontributin e Krasniqit në shërbim të rendit dhe ligjit. Për punën e tij si polici dalluar, Krasniqi kishte marrë disa herë mirënjohje nga policia e Kosovës. E si duket nga regjia, më njoftojnë tani se sapo ka filluar apo do të fillojë konferenca e paralajmëruar e Lidhjes Demokratike të Kosovës për media. Ta ndjekim pra. Atëherë, nderuar media, të nderuar qytetarë, gjatë ditës së sotme, partia në pushtet ka marrë në mënyrë të pa precedent e të ngushtme dhe pa konsultime paraprake iniciativën për ndryshimin e ligjit mbi zgjedhjet e përgjithshme në Kosovë. Ky ligj duhet të jetë pjesë e reformës sistemore zgjedhore, për të cilën ka shumë nevojë vendi ynë. Reforma të tilla në vende me demokraci të dëshmuar bëhen me përfshirje dhe sidomos me nëndrejtimin e opozitës. Lëvizja vetëvendosje dhe qeveria lëvizjes vetëvendosje me veprimet e sotme kanë përjashtuar opozitën nga një proces reformimi i cili do të duhet ishte rezultat i dakordimit paraprak politik dhe punës së përbashkët të gjitha partive parlamentare të shoqërisë civile e më shumë. Në të vërtetë, veprimet e sotme janë veprime me qëllime të shantazhimit të opozitës së vendit nga një shumicë e cila posa ka filluar mandatin, duket se ka kuptu që nuk është e zonja të përballet me problemet fundamentale që kanë të bëjnë me pandeminë dhe gjendjen ekonomike në vend. Si dhe se që s'është e zonja të qeverisë me vendin. Sot, Kryeministri Kurti, në kuvendin e Kosovës, u përfaq të shantazhoj opozitën duke deklaruar se nëse nuk votohet për zgjedhjen e presidentit, atër vendi do të shkojë në zgjedhje të parakoshme. Me veprimet e pasdites në mbledhjen e qeverisë, ai, partia e tij dhe qeveria që drejton e thelluan më tutje tentimin për të shantazhuar. Siç e dini të nderuar qytetarë të Republikës së Kosovës, LDK është treguar konstruktive dhe kryesia e saj ka vendosur që grupi parlamentar i LDK-s të marrë pjesë në votimin për zgjedhjen e presidentit të vendit. Shantazhi i sotëm dhe të kuptohet se Kurti ose nuk dëshiron të zgjidhë këtë çështje, ose dëshiron të krijojë destabilitet politik për të fshehur paaftësinë e tij për të përballur me problemet e mëdha, cilat i ka premtuar se të di zgjidhë dhe për cilat e kanë votuar qytetarët e Kosovës. Veprimet e tilla të Kurtit dhe shumicës parlamentare, të përkthyera në shantazh të drejtpërdrejt kundër opozitës, rrezikojnë gatishmërinë për konstruktivitet,
të shprehur nga Lidha Demokratike e Kosovës që nga dita e kuvendit zgjedhor të LDK-s. Në emër të Lidhjes Demokratike të Kosovës. Së dhe duke pasur parasysh interesin e qytetarëve të Republikës e Kosovës, që të kenë institucione që do të përballen me gjendjen e rënd të pandemisë, i bëj thirrje Kryeministrit Kurti dhe shumicës parlamentare që të heqin dorë nga ky shantazh i sotëm dhe nga logjika shantazhuese në raport me opozitën e vendit. To veprime as pak të përgjegjshme të Zotit Kurti lënë të kuptohen se ai s'ka asnjë interes që të zgjidhë çështjen e presidentit të vendit dhe të votojë Vjosa Osmani për presidente ashtu siç ka premtuar gjatë fushatës. I bëjmë thirrje që të hapë debatin mbi reformën e thellë zyrtare, ku do të përfshihen gjitha partitë parlamentare në vend, pa ngoti dhe pa procedura të natës. Ju faleminderit. Unë po them që i bëj thirrje kryeministit Kurti që të tërheqë këtë iniciativë, të filloj diskutimin me opozitën dhe me gjithë partitë parlamentare në vend, sepse çështja e zgjedhjeve është çështje që i prek gjitha partitë politike në Kosovë, jo vetëm pushtetin, dhe sidomos në vendet demokratike i lihet në dorë ky proces të menaxhohet nga opozita. LDK gjithmonë ka mbështetur iniciativën e ndryshimeve të ligjit zgjedhor, nuk ka kundërshti të veçanta në çështjet që janë ngritur, por kjo reformë shumë e thellë se sa një ligj që bëhet më tepër se si shantazh për treguar e kërcënuar opozitën. Prandaj bëj thirrje nga kryeministri që tërheq, sepse me një tërheqje të tillë i lën hapësirë konstruktivitetit që e kemi dëshmuar e shfaqur e marrë si vendim këtu në LDK. Nëse një gjë e tillë nuk ndodh, atëherë kryeministri Kurti dëshiron të shkojë në zgjedhje me qëllim dhe të provojë krizë institucionale në vend. Fillimisht kërkojmë ky ligj të tërhiqet. Nëse nuk tërhiqet ky ligj, nëse ky ligj nuk tërhiqet, atëherë kryeministri Kurti na dërgon në zgjedhje. Ju falënderoj shumë. Shikues nderuar, kaq për këtë edicion të lajmeve qendrore. Ju falenderoj vëmendje, mirupafshim.